Modelja e OnlyFans, Anje Knejt, shkon në spital pas takimeve me 583 burra në 6 orë. Pasi mori pjesë në një sfidë ekstreme seksuale, krijuesja e përmbajtjes erotike e Anje Knejt u detyrua të shtrojë në spital, siç e zbuloi vetë ajo përmes llogarive të saj personale në mediat sociale. 28 vjeçaria e njohur për praninë e saj në platformën OnlyFans, tha se kishte kryer marrëdhënie seksuale me 583 burra në një periudhë 6 orëshe, gjë që pati pasoja të drejtpërdrejta për shëndetin e saj. Në 20 maj, Knejt postoi një foto në Instagram nga shtrati i saj në spital e veshur me fustanin blu, karakteristik të pacientes. Në imazh ajo shtoi komentin: "Ndoshta 583 burra në një ditë nuk janë aq mirë për ty", duke nënkuptuar se gjendja e saj shëndetësore lidhet me aktin në fjalë. Në një story të mëvonshme në Instagram, Anje u shfaq e shtrirë në dhomën e saj të spitalit duke shkruar në mbishkrimin e videos: "Të shtrohesha në spital pasi 583 burra u shtruan brenda një dite nuk ishte në bingon time për vitin 2025. Pavarësisht problemeve shëndetësore, Anje deklaroi se nuk pendohet për veprimet e saj, përkundrazi ajo tha se ishte e befasuar nga sa lehtë e arriti këtë. Të bësh seks me 583 persona brenda një dite është shumë, kështu që isha e shqetësuar se do ta kisha të vështirë, tha ajo duke shtuar se maksimumi që kishte bërë më parë ishte 24 në një ditë. Megjithatë, Anje pohon se jo gjithçka është e lehtë në punën e saj, duke shprehur bezdinë e saj për komentet negative që merr nga burrat që marrin pjesë në sfidat e saj.